Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. AstraZeneca, avokati pëson hemoragjit cerebrale dhe shtrohet në spital, prokuroria nis hetimet. Gjendja avokatit italian, Mario Turisi, 25 vjeç, i cili pësoj trompoz, betet ende shumë e rëndë dhe serioze. Më 12 mars, a ju vaksinua me AstraZeneca, pas disa ditësh filloj të vuante nga sëmundjet e para. Situata u përkejsua për pashk, kur i ndodhi një hemoragji cerebrale. Për këtë arsye, ishte i nevojshëm shtrimi i tij në spital, në poliklinikët Messina, që nga dje në mëngjes, kushtet e tij shëndetësore janë përkejsuar, dhe prandaj, ai është intubuar në njësinë e kujdesit intensiv. Sipas medias italiane Il Messenger, skanimi CT tregon një hemoragji të ndyshuar cerebrale, dhe nga ekzaminimet pasuese, ai u diagnostikua me një trompoz të sinuseve venoze, me një infarkt hemoragjik të venave. Kushtet aktualisht mbeten shumë serioze. Prokuroria ka hapur një hetim për çështjen në fjalë. Lajmi tronditi Tusën, qytetin në provincën e Messinës, ku jeton profesionisti i mirënjohur i avokatisë. Turisi ishte këshilltar i qytetit nga 2006 në 2008 dhe u rizgjodh nga 2008 në 2013. Ai është gjithashtu shumë aktiv në sektorin e kulturës. Është edhe president i një shoqate lokale për teatrin. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.